Zbardhet skema, ja si videshin klientët nga fondi që u jepte kredi në Tiranë. Një skeme qartë piramide është ngritur brenda fondit të kredive Besa, ku Albana Imami, drejtoresh e këtij fondi në Tiranë, Sauk dhe Vlorë, ishte protagonistja kryesore kësaj veprimtarie kriminale. Në këtë skem piramidale, Imami ka mundur të tërheqë rreth vetes emra të njohur si noter dhe gazetar, duke u marrë atyre shuma të konsiderueshme lekësh me përqindje, duke u premtuar se do t'u kthente. Mirë po, kthimin e parave tek fajdexhinjt, Albana Imami e bënte nëpërmjet krijimit të kredive fiktive në Fondacionin Besa, ku punonte. Gjashtë zonjat arrestuara nën operacionin Kredia mes tyre, drejtoresha e filialit të Fondacionit të Kredive të Vogla Besa, Albana Imami, do të qëndrojnë në burg deri në përfundim të hetimeve. Mes të arrestuarve që do të qëndrojnë në burg janë dhe oficerët e kredive Blerina Kanani, Matilda Domi dhe Mihal Anxhari, si dhe ndërmjetësuesja për gjetjen e personave për kredi fiktive Orkida Driza, ndërsa Esmeralda Vaso, 38 vjeç, oficer e kredie në një nga degët e filialit të fondacionit, do të qëndrojnë në masën e sigurisë arrest shtëpie. Para gjykatës, të arrestuarat refuzuan të japin deklarime tollësishme për skemën fiktive të kredisë, ndërsa deklaruan se ata drejtoheshin nga drejtoresha Albana Imami, dhe të gjitha kredit i kanë firmosur me kërkesë të saj. Vet Imami pranoi dhënien e kredive, por tha se gjithçka e ka bërë pa vedije, duke pretenduar të shmang përgjegjësinë penale. Në këtë masë sigurie, një prej të arrestuarve, 41 vjeçaria Orkida Driza, deklaroi se është e gatshme të bashkëpunojë me drejtsinë, pasi ato e kanë përdorur dhe në këtë skenë fiktive ajo ka përfshirë dhe fëmijët e saj. Në skenën e kredive fiktive deri më tani rezultojnë rreth 200 të tilla. Ndërsa për të shlyer detyrimet ndaj kompanisë, drejtoresha Albana Imami, e cila prej 15 vitesh ishte pjesë e fondit Besa, kishte nisur dhe skemën piramidale jashtë fondit Besa, duke krijuar kështu një grop financiare. Por këtë herë të dëmtuar janë një gazetar i famshëm, noter dhe persona të tjerë të rrethit shoqëror dhe familjar.